Dhe kjo çështë kam folur dhe me kryetarin e bashkisë për një rast tjetër të Tiranës. Pra, janë njerëz që ju kur thoni një shtëpi dhe jepni dy shtëpi, në fakt nuk është tamam kështu, sa e mund të ketë qenë një vilë tre katëshe apo katër katëshe. Po. Dhe ju pastaj çoni në dy e kuzhinë apo në tre e kuzhinë. Pra nuk është e njëjta gjë. Po kushton? Si dhën kemi të njëjtën gjë? Çfarë bën shteti kompenson vilat? Nuk e di. Jo, sepse kjo është pra pritshmëria që krijoni tek njerëzit. Jo, nuk është pritshmëria kjo, ke gabim. Këtë pritshmëri e ka një njerëz pa informuar, jo njerëzit që janë informuar. Pra, ne i kemi thënë që këtu nuk do kompensohen metrat katror. Po pse më pas ka mund 200 metra katror dhe do vete unë ti them tatim paguzve dhe shtetit, më jep ti mua 200 metra katror. Ku është parë kjo? Jo, e pandershme do ishte për taksa paguzës, është e pandershme. Unë po t'jap edhe për te metrave katror në bazë të standardit. 12 metra katror për banor. Madje, kur ti ke pas një shtëpi 60 metra, dhe fatkeqësisht ke jetuar 2 kurora atje, 2 kurora, 4 veta, unë të jap 2 shtëpi si shtet, 1+1, 1+1, pra ke pas dhe 60 metra, po unë po të jap 1+1, 1+1, që shkon gati 90 metra të dyja bashk, e 100 metra të dyja bashk. Okay. Pra, dimensioni social është jashtë zakonisht shumë i le të themi i thelluar dhe i zgjeruar në favor të qytetarëve. Okej, okay. Zoti ministër, dua desha kjo të vazhdoja me jo, nuk mundi të marrim sepse do kemi edhe pjesën tjetër të programit, po do doja kjo është natyrë. Kemi edhe tjetër pjesën e programit. Jo, no, se kanë një kam ftuar që po ju presin. Po mezi po ju presin. Flas për investimin prandaj. Këtë e kam nga Durrësi dhe kjo është person real që më shkruan. Po thuaj se të gjithë qytetarët e Preu nga Tërmeti, sidomos të kategorisë DS2, po ju a lexoj se ç'është problemi. Qartë. I kanë marrë fondet e rindërtimit për të rekonstruktuar dëmet brenda apartamenteve përkatëse. Mirë, po nuk ka asnjë informacion apo timeline se kur do të bëhen rekonstruksionet në kolonat e këtyre ndërtesave. Dhe meqense po fillon në thojza sezoni i tërmeteve, njerëzit vazhdojnë, pra është psikologjike, se po afrohen shtator nëntori, psikologjikisht njerëzit po kujtohet ajo që ka një vit më parë, dhe meqense fillon sezoni i tërmeteve psikologjikisht, njerëzit vazhdojnë të jetojnë në ato ndërtesa me 24 kolona nga 30 të dëmtuara shumë rënd. Pra, sapo kjo është pyetje me vend. Qytetari është në një merak, e para njëherë konfirmon që ka marrë grantet. Unë i them gjithë qytetarëve që në Durrës, pra qytetarëve të Durrësit në rastin konkret, por të të gjithë zonave të dëmtuara, që është duke përfunduar procesi i tenderimit nga bashkia e Durrësit të 10 loteve të riparimit të kolonave të gjithë pallateve. Në Shijak është në fazë të avancuar, për shembull, gjithë riparimi i kolonave. Kështu që të rinë realisht pa merak me përgjegjësi zyrtare, besoj që bashkia e Durrësit të mbaron procesin e tenderimit në krye të 10 ditëve dhe fillon puna në të gjitha pallatet e dëmtuara që janë vlerësuar jo për të prishur, por për të merremetuar, rikonstruktuar edhe kolonat, le të themi, thelbësore të mbajtjes së strukturës. Pra, e falenderoj qytetarin. Po pra, ka edhe një reagim tjetër po në Facebook. U tha në 2021 se banorët e kombinatit, i referohet Tiranës, do të jenë shtëpitë e tyre. Por ajo që po ndodhë është se po i shpërngulin, si pas dëshirës bashkisë, edhe pse hipoteka e trualit palatit nuk meret më parasysh. Një pyetje, si mund shpërngulësh banorët, pa marë miratimin e tyre, zote Ametaj, dhe pyetja bashkan gjithë, është kur pamja tridimensionale e palateve do të kthehet në realitet për banorët e kombinatit? Edhe pyetja është me vend. Pavarësisht se qytetari, që ngarkesat janë të kuptueshme. Po, shumë e kuptueshme është ngarkesa emocionale e çdo qytetari. Nuk do ketë shpërngulje, sidomos në kombinat. Do ndërtohen dy qendra, 5 Maj dhe kombinati. Dhe janë 1600 apartamente të vlerësuara që do ndërtohen në të dyja, gjysmë për gjysmë, pra 800 këtu dhe 800 këtu apartamente në kombinat. Ta mbaroj se është e rëndësishme. Dhe këto fillojnë në datën 10, 15 tetor fillon 5 maj, dhe në fund të tetorit fillon kombinati. Ja u them qytetarëve të Tiranës që në datën 10, 15 maksimumit tetor, fillojnë themelet e pallateve tek 5 maj. Dhe në datën midis 25 tetorit dhe 30 tetorit, fillojnë themelet në kombinat. Nga data e nesërme, deri në datën 10, do filloj prishja dhe pastrimi i nerteve tek 5 maj dhe kaskadim kohor 10 ditë më pas në kombinat. Pra,
do rëzojnë gjithë palatet që janë vlerësuar për të shëmbur, i qenë inertet që në datat që unë ju referova, ne të fillojmë të hedhim kazmën e parë të rindërtimit. Dhe një pjesë e mirë e tyre, gjysma e këtyre apartamenteve do kënë mbaruar deri maksimumi në maj të vitit tjetër, dhe ndërko, të gjithë karabinat, qytetarët e vlerësuar që do marrin apartamente atje, do kenë një letër me vlerë me firmën e kryeministrit, që është kontrat me qytetarin, për hapsirën specifike të caktuar nga komisioni se ku do ta ketë qytetari. Po të përdor emrin vetëm për ilustrim. Ta zëmë Sokol Balla, ose X-i, më falë, se... Se pasaj do të në që mbën dhurat qeveri, atë keshën. E të roqa. E të roqa. Pra X-i, do marri shpi në kombinat. Do ta marri në këtë palat me këtë hapsirë në bazë të vlerësimit juridik. Atëherë, do të prodhohet një letër me vlerë, e cila do firmoset nga kryeministri, që do ketë vlerë edhe monetare, pra në aspektin e metrave katror, do ta marri X-i dhe do thotë, shtëpia ime është tek ai cepi atje. Dhe kjo letër me vlerë e firmosur në formën e kontratës nga kryeministri, do kthehet hipotekë nesër. Do bazohet do kthehet në marrjen e metrave katror, se procesi i hipotekës pasaj është proces ligjor. Në rregull, po e mora punën para, është hipoteka e ardhshme. Po, patjetër. Kjo është pra garancia që përtej procesit të rindërtimit dhe ndërtimit të përditshëm të pallateve apo të shtëpive individuale, këta banorë do marrin dhe një letër me vlerë të firmosur me firmë me vull nga qeveria, që të garantojnë që do marrin metrat katror, që të shkojnë të flënë në shtëpi reat. Se është normale, më. Është normale. Dikush kur ka që ka pas një shtëpi dhe ka legalizuar një balkon, kur ka marrë legalizimin, ma tregonte një miku im, morë legalizimin e balkonit, vajta në shtëpi, tha, mu duk, tha, si kur kisha marrë gjithë shtëpinë. Imagjino tani një familje që ka humbur shtëpinë dhe mezi pret të marrë shtëpinë. Ajo garancia, dhe duke parë që pallati është atje konkret, hapësira e tij është atje dhe duke u ndërtuar, ka një qetësi shpirtërore shumë herë më të madhe se sa fjala që i thot ministri ose kryeministri. Tani po e kuptoj pse opozita është kaq e shqetësuar, zotë ministri, po i rikthehem fund sa e pjesë aty ku e nisa. Po ç'ka opozita? Pasi kështu si e shohun dhuratë më të madhe elektorale se Tërmeti për ju si qeveri nuk pas ka pasur. Po Tërmeti është fatkeqësi, mo çaje duke thënë. Tërmeti mori jetë njerëzish. Po ja pra ju do shkoni, po shpërndani lek derm, do shpërndani këto letrat me vlerë. Jo, në rregull. Po more është përgjegjësia sociale. Nuk është frytëzimor. Edhe po politikisht jeni në rregull këtë pikë, por që i dashur mik, nuk është frytëzim. Është përgjegjësi e një qeverie për t'ju përgjigjur qytetarëve në hall. Ora tek e fundit. Një qeveri ti ke 1000 arsye, do të 1 milion arsye për ta stigmatizuar tashar e për të qenë e pakënaqur sepse kjo është dhe fryma dhe shpirti demokratik i çdo kombi. Një kombi që bie dakord me qeverinë e vet ka ngordhur. Ama, diferenca cila është? Është qeveria shumë e mirë? Asnjëherë s'është qeveria shumë e mirë. Është qeveria e përgjegjshme që brenda kuadrit të vet të suksesit, të përgjegjshmërisë sociale, të përgjegjshmërisë financiare, më gjendet në sekondën që unë kam nevojë. Në këtë rast përgjigjja është solide. Kjo qeveri, kjo kryeministër, ju është gjendur sekondën. Ka një shpreje. Këtë do marrësh ti në telefon në 3:45 të natës? Kush të gjendë në 3:45 të natës dhe në vazhdim ty, qytetar i zonës së dëmtuar? Të gjetë e drama dhe qeveria e ti me të gjitha. Tani, kur the me të gjitha, fute këtë të gjitha brenda një kuadri mundësie. Dhe kjo qeveri i ka shtrirë këmbët për te i organit dhe pastaj është ka bërë gjithë përgjegjshmërinë e vete për ta zgjatë i organin, po e them me shprejë populore, që ti përgjigjet qytetarve. Dhe të thuash që shikoj, ju po përfitoni elektoralisht, është nga smosh negativisht emocionin e qytetarve. Nuk ka lidhje fare me betejën elektorale. Ka lidhje me përgjegjshmërinë e kësaj qeverie dhe këti kryeministri që për hir të së vërtetës, në qofë se kësaj qeverie i thonë është qeverie majtë, për mua, dimensioni social i saj i ka kaluar dimensionet e një, le themi, të majtë të qëndrës, por dimensioni social i saj ka kaluar tek përqasja totale 100% në mbështetje të qytetarit.
Pra në qofse ne në politikat sociale... Pra te kjo pjesin e totalisht majtas, thoni. Shumë majtas. Në politikat fiskale një, dhe në përqasjen ndaj familjes, dhe në përqasjen ndaj rindërtimit, kjo forcë është e majt purifike pas një shtesë. Në përgjithësi thonë, është e majt socialdemokrate, është e majt e qëndrës, është e majt e kësaj. Kjo është purifikisht e majt. Do flasim për këtë në pjesën e dytë me fëtuarët e mi dhe ju. Rikthehemi pas pak.